Ju prezantojmë me një set të ri, edicioni i kufizuar i setit Dormeo Velvet, me jastëk dhe jorgan, ngjyrë e mahnitshme, cilësi e habitshme. Velvet është seti më i ri nga Dormeo, i cili do të përmirësojë rrënjësisht shlodhjen prej një gjumi të mirë. Seti Dormeo Velvet është i mbushur me mikrofibra shumë të lehta Well Sleep, kombinuar kjo me teknologjinë Soft Dream, e cila përmban materiale të cilësisë më të arrirë, duke imituar ndjesinë natyrale të puplave. Kështu, përdorimi i këtij seti ofron rehati, ndjesi, prekje tepër të butë dhe një përvojë luksoze. Tani, më pranë teje me 70% kursim. Kur provoni setin Dormeo Velvet, do të provoni ndjesinë më të veçantë të butësisë dhe peshën e lehtë të kombinuara në një set me pamje të hijshme, tepër elegante për dhomën tuaj. Mbushja në setin Velvet do të ruajë formën e saj, pra nuk do të shpupuritet, përkundrazi do të jetë uniform për shumë kohë përdorimi. A e keni merak higjienën dhe aromat kundërmuese? Mos u shqetësoni, seti Dormeo Velvet ka veti hipoalergjenike, çka do të thotë se është i trajtuar me materiale antibakteriale, duke ju dhuruar një gjumë të qetë, shlodhës dhe duke hequr kështu shqetësimet e një seti të vjetër të papërshtatshëm për një gjumë të mirë. Përmendim kështu edhe vetitë përshtatëse të këtij seti, i vjen për shtat formës së kokës dhe qafës. Pavarësisht pozicionit të gjumit tuaj, mbështetja e butë do të jetë gjithmonë shoqëruesja juaj. Dormeo sjell të reja, cilësi dhe çmim të përzgjedhur enkas në këtë shfaqje të parë të setit më të fundit. Dormeo Velvet, tani me 70% kursim, rend dhe mos e humb çmimin e papërsëritshëm nga 9990 lek për vetëm 2990 lek. Telefononi në numrin në ekran, gjithashtu vizitoni faqen tonë të internetit dormeo.al ose ejani në dyqanet tona kudo në vend.